Mbifaturimi energjisë është një ndër problemet që ende nuk ka marrë zgjidhje, madje është rënduar. Vetë ndër regulatori energjisë konstatoi raportin vjetor të monitorimit të kompanisë ÇEZ, një rritje të lartë të numrit të ankesave ku më të larta rezultonin ato të mbifaturimit ose keqfaturimit. Vetëm në vitin 2013, numri ankesave krahasuar me një vit më parë u rrit me 18.000 të tilla, edhe pse menaxhimi këtë herë nuk ishte nga ana e kompanisë private, por nga shteti. Banorët e minoritetit etnik grek në Gjirokast nuk është hera e parë që ankohen për këtë fenomen, madje edhe prej televizionit Kanal 7 nuk është hera e parë që trajtohet ky problem, i cili nuk ka ndryshuar as pak. Po si bëjnë, detyroni paguar? Di, ata njerë paguani me atë pajon që themi neve. Kamatën. Kamata, ajo që paguhet, ku di unë, 2400 lekë të vjetra më përpara, për ca kohë i kemi më përpara, i kanë prerë, nuk i kanë marë, që atëre që i kanë prerë, gjithë tani ata kanë vënë kamatë, ne nuk dinim se ato mbashin, tani bota nuk ka dhe lekë, se do bëhet puna, nuk kemi, nuk në dalin, për këti kesh kamatë për 2, 3, 4 vjetë, të vazhdoara pa i ditur, ato bëjnë e mblidhe miliona. Abuzime ka pasur sa duash. Në një kohë kur gjithë populli paguan 310 lekë, atëherë përse pjetë në një kohë kur është përgjithë Shqipërinë, atëherë qeveritarët duhet të vendosin të gishtin kokës edhe thonë që përse të vendosin populli 310 edhe pasta shtohet përqindja edhe vizit tjetërin ka të mbaj. Për mua nuk është abuzim, kjo është thjesht vjedhje. Duhet të di. Kam fjale, neve nuk u jemi, për shumë, si bëjnë kukësi. Neve nuk u jemi kukësi, ata pas e kanë, janë të të fortu. Neve themi që këta, sa kam 30.000, urdhëro, ama të më vitë më thotë, të më thotë mu. Që a kota të shkurajnë a shumë, vërë, vërë. Ndërsa vetë kompania ÇEZ thotë që çdo rast për të cilë qytetarët kanë ankesa për mbifaturim, ashtu dhe për ndërprerje të padrejtë energjisë elektrike, duhet të shkojnë të kërkojnë një zgjidhje në zyrat e kujdesit ndaj klientit. Ndërkohë bordi i entit rregullator të energjisë po merr në shqyrtim mundësinë për të unifikuar tarifat e çmimit të energjisë elektrike të konsumatori fundor. Kjo lë të hapur mundësinë që çdo konsumator familjar që shpenzon më pak se 300 kWh në muaj të paguajë më shtrenjtë faturën energjisë elektrike. Ky vendim pritet të merret në 6 milionë e 2 të këtij viti dhe synimi kryesor do të jetë shmangja e pozitivitetit që mund të ndodhë nga ana e faturistëve të ÇEZ gjatë kohës që ata lexojnë maci. Në Shqipëri çmimi i energjisë elektrike për familjarët, por edhe për bizneset është ndarë me fasha. Fasha e para aplikon një tarif prej 7.7 lekësh për gjithë ata që nuk i kalojnë 300 kWh dhe mbi këtë sasi çdo kilovat më tepër faturohet me 13.5 lekë. Të njëjtat burime konfirmojnë gjithashtu se tarifa do shkojnë drejt një mesatare çmimi mes 7.5 dhe 13.5 lekëshit. Në këtë mënyrë pjesa që do të vuajë më shumë këtë ndryshim do të jenë familjet e varfra, ata të cilët përpiqen të kushtojnë më shumë energjinë elektrike.